Themi në studio diskutojmë për zhvillimet ndërkombëtare, specifikisht raportet mes Shqipërisë dhe Greqisë pas betimit të Fred Bellerit në Parlamentin Evropian dhe çështjeve dy palçe përfshirë edhe një kërkesë të Parlamentit Shqiptar për heqjen e ligjit të luftës. Do të diskutojmë në lidhje drejt për drejt me zotin Arben Lalla, që është ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Zoti Lalla, shumë faleminderit që jeni me ne. Kënaqësi të diskutojmë. Ne faleminderit për ftesën. Me shumë kënaqësi, si gjithmonë. Unë po nis diskutimin nga kërkesa e Shqipërisë për shfuqizimin e ligjit të luftës. Beson se do të ketë marrje parasysh nga Parlamenti i Greqisë dhe ka një debat mbi formën se si mund të shfuqizohet ky ligj i bërë kohën e mbretërisë. Votimi i deklaratës për heqjen e ligjit luftës me Greqinë nga ana e Greqisë është një hap i parë pozitivisht, sepse ky ligj mban gjallë ëndrrën e Megaloidezë dhe ëndrrën e autonomisë së Vore e Pirit. Për shumë vite ne kemi qenë dëshmitarë që gjithmonë Greqia na thoshte jo nuk ekziston, jo e heqim, jo se heqim. Më andej në 99 një dokument i Ministrisë Jashtme të Greqisë dhe pranimi disa herë i ministrëve të jashtëm Kocë dhe Derje deklaruan që ky ligj ekziston, por prej 84 vitesh nuk ka pasur asnjëherë kërkesë zyrtare institucionale nga Republika e Shqipërisë për se ekziston ky ligj dhe duhet hequr ky ligj. Prandaj është hera parë në një iniciativë e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet që të dy forcat e mëdha u bën bashkë dhe votuan një zëri që e detyron kuvendin e Shqipërisë dhe qeverinë shqiptare që t'i drejtohen zyrtarisht Atinës dhe kuvendit të Greqisë që të ndihmohet dhe qeveria greke që ky ligj hiqet, po ashtu me votimin e kësaj të deklarate vjen zyrtarisht edhe institucionet e huaja, NATO-ja, BE-ja apo dhe OKB-ja për një ligj absurd që është që në kohën e mbretërisë greke që nuk ekziston si mbretëri më, një ligj i njohshëm që mban të bllokuara pronat e shqiptarëve në Greqi, mban të bllokuara pronat e shqiptarëve të Çamërisë, që mban të bllokuara dhe shumë çështje të tjera që të dy vendet kanë probleme, siç është çështja e kufirit detar apo çështja e piramidave i kufirit toksor. Ndërko, se i takon edhe reagimit të Greqisë, beson në ratë parë se do të ketë një të tillë duke padur parasysh që raportet nuk janë më të mirat mundshmet në momentin që flasim, ndikuar ndoshta edhe nga çështja Bellerit. Duhet të kemi kujdes ose parasysh i diçka që në vitin 1924 Greqia e hoqi ligjin e luftës me Shqipërinë, qeveria kundërshtare baroniste e hoqi këtë ligj, por në vitin 45, pas marrimit të luftës së dytë botërore, qeveria e Jorgo Papandreut e votovi përsëri këtë ligj. Pra kemi që me prapavi Greqia e voton dhe e mban këtë ligj. Këtëherë ne i kemi kapur shamat grekët, sepse në 87-ën qeveria greke e Andrea Papandreut e votoi heqjen e ligjit, por nuk e votovi kuvendi i Greqisë. Dhe gjithmonë grekët i kanë ikur përballjes juridike dhe politike zyrtarisht me Republikën e Shqipërisë. Këtë nuk ka gatikën, sepse ne jemi antarë të NATO-s, kemi në shkruar 96 një traktat të miksisë, nuk mund të shkruajmë një traktat i miksisë kur një shtet mban një ligj një anshëm, një ligj që është absurd, është ligj idiot. Ndërko, se takon rastit Belleri, si pe zhvillimet në i marë do të kemi edhe zgjedhjen në datë 4 gusht? U bë mirë që zoti Belleri shkovi dhe atje në Bruxelles si erodeputet, shikoj dhe Bruxelles se qarë kategorie deputet është për erodeputet Greqia vendosë, si njëri që është me hidraulik, me diplomë, nuk dhja si një gjutë huaj përveç Greqishës dhe gjurë Shqipe, është i dënuar në reformës prerë dy herë, njërë në 2004 në gjykata e Vlorës për dhunimin e simboleve kombëtare dhe shtetërore të Republikës Shqipërisë, është i dënuar me formën e prerë dhe për vjedhje votash apo tjerë. Kjo është një gjë e mirë për Shqipërinë, nëse Shqipëria dita menaxhoi një kategori të tillë të erë deputetëve, BE-ja nuk ka të drejtë atëherë na bëj moral neve për kryetar bashkisë të dënuar apo deputet të Shqipërisë të dënuar. Pra i vëmë para përgjegjësisë BE-s ku kërkon demokraci apo të kërkon dënimin e funksionarëve të Shqipërisë që janë të dënuar dikur.
kurse sa për në Himar, unë e shoh që kandidatura, të dy kandidaturat nuk do pajtohesh, si me kandidaturën e Tavos, që nuk ka qenë nevojshme që zoti Rama apo PS-ja me parashut në isullin zotin Tavo nga minoriteti grek i Dropullit apo në Gjirokastri që jeton. Zoti Tavo është një njeri me integritet, lojal i shtetit shqiptar, nuk ka shfaqur ndjenja terroriste siç e them unë për autonominë e Vore e Pirit, por bashkia e Himarës, mos harrojmë, ka edhe 70% të banorëve dhe votuesve janë shqiptar me të fesë islame, ku 30% ato janë ortodoksë, janë poshtëshqiptarë dhe një pakicë shumë e vogël janë mercenarë të kategorisë të Fredi Belejt apo të Bollanos apo dhe Gjikuris. Nuk e kuptoj ardhin e Gjikuris nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku jeton. Gjikurin ju e fusni tek ekstremistët? Ato në duhet të laboroj, ku Gjikuria për 20 vite është në Amerikë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, është antar i lobit të Greko i Mariot dhe antar i lobit Greko-Amerikan është njëri i Nikola Gejgjit, i ekstremistit që në 94 mos gaboj presidenti Sali Berisha e shpalli non grata, për terrorizëm, për shfaqje dhe financimin e organizatave që kërkonin aneksimin e jugut të Shqipërisë. Nuk e kuptoj pse zoti Gjikuria duhet ishte, ku mund të ishte shumë të tjerë nga Partia Demokratike në Himar, dhe ai ka prish për mendimin tim rehatin e tij. Unë kam fakte që ai është njëri mbështetës i këtyre organizatave Mavi, i këtyre organizatave Sfeva, që kanë përshtypjen për aneksimin e jugut të Shqipërisë. Prandaj thënë dhe Gjikuria nuk është më i mirë se Fredi Beleri, vetëm që është në shkallë më të lartë se Fredi Beleri, nuk është i ullë si Fredi Beleri, është në sferën e lartë të organizatës autonomisë Vore e Pirit që mbështetet nga lobet e ndryshme greke dhe financohen edhe nga qeverit greke. Bila i ka pasur takime Dentjas, Gjikuria dhe ka siguruar dhe mbështetjen e ti në kandidaturën për kryetar bashkjet i Marës. Por Rama, pse preferoj Tavon në këndërshtrimin tënd? A i për t'i treguar botës, me ndoj unë, si diplomat që e këtanë përsëri a i bëri gol Miqotakis para dje me i fjalë, 3-0 e kjo rezultatin përsëri për Rahman në diplomaci me Miqotakisin. E soli që t'i tregoj botës që janë konë kja pakica kontare greke një marë nuk buon, e shumë në silë po një greka dhe grek mirë ka dhe këshu. Nuk ka qene nevojshme që të përfajsohet PS-ja apo i Mara me Tavën të ardhën nga Dropulli, nuk kam gjë me zotin Tavën, është njëri me integritet, si që thash, njëri që respekton ligjet e Republikës Shqipërisë, asnjëherë nuk ka treguar ndjenjë të ekstremizmit apo të ketë financuar grupe të ndryshme, bile aty i është bërë një atentat shumë vite më parë në makinë Athinë nga grupe terroriste greke të fsheta të majta, por si që thash, i Mara nuk është pjesë e pakicës kombëtare greke, ato janë gjithë shqiptarë. Është gjë tjetër që në teket më sot marrë shqetësi greke dhe them jam grek se jam shqiptar, kur prindrit gjyshit dhe të shgjimia e gjithë e familjes time është shqiptare, kjo për dhe e një feje tjetër. Ndërko, duke patur parasysh këto zhvillime, qëfar me ndonë se do të rezervoj Fredi Belerin paraqitjet e tij në Parlamentin Europian? Do tjetë një penges për Shqiprin duke patur parasysh i Greqia, her pasere ka patur edhe po themi qasje të përdorimit vetos, kur vjen puna të këshili i bashkimit e Europian, edhe ta shumë parlament që është një institucion, po themi me pjesmarin deputetve nga gjithë Europa. Nuk besoj se Fredi Belej bëhet penges pas Greqia për andarësimin e Shqipërisë në BE, nëse ne përcujmë gjithë kushtet, sepse vetë Greqia është të peng ekonomik i Gjermanisë dhe shteteve tjera të mëdhaja të BE-së, të cilën mbështetin Shqipërinë dhe Maqedoninë, po ta themi këndë rrugën e andarësimit të BE-së. Europa e ka kuptuar dhe bota tashmë prapavijat e disa shteteve, si që është edhe Greqia, që me vetën e BE-së realizojnë projekte.